Dhe e mirë kthyer për sërin studio pastorjes së ndritet, me sa duket e kemi Jonin dhe dëgjojmë shumë a mirë. Joni, test, test. Amir, ta është për të zhjojmë, se kënë të nga mungu gjithë ta e informacioneve. Jale, fo. Ishte taj pjesa kërë the që numri i pjesë marzve i shtetet pjesë marzve, so është edhe pri e ca vendet botës që janë. Po, për 30 vjetë e 6 shtetet e të ndrësën, se në tëllën e shtantitu zara dhe për të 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 Po janë edhe qështë femra qështë janë 64 ekipe nga 36 shtete, cilë për afërsisht të tjelin dikurës bi 300 futbolist, por po ashtu është një pjesë të gjemave të rishëm shteteve dhe si gazetarë dhe atë legë të shteteve të marrë që pashë nga dhe pashët në njura Oh My Goal, kemi pa që video të tyre të cilat ata i bëjnë shumë virale. Isha duke thënë kje ka qenë dita e parë në fazën e grupeve një super organizim në vendin që ishim u quen të Education City dhe ishim tre pusha dhe në të njëtën kështë vëllohëshën pra tre takime. Ajo që farë këshim bërë organizatorë pra të cili e kjef ka pasë mund që të shkjej tre pushat për të luajtur edhe të cila galonë njëra qatë kova dhe ratar që edhe kemi ardhë, Kosova ka pas një super paracitje dje, në grup të tre këndështare që ka eliminu me rezultatin ma tëllë që mëtë më arritë është 5-0, sepse për që pjeguar një prej regullave kërësore, luet 5-5, por kur ekipi pësën gol, humbe dhe një lejtarë. Pra, deri sa të largohën gjithë futbolistë, sa të ndesha që përfundohet para kohë, pra të trija ndeshit Kosova, fillin është daj Azerbejxanit 5-0, pasajnë daj Kenjas dhe në fund daj Shqipërisë, të cilave që i kishtë unë bërgjatës përkaluar tukje, si të i pra në rezultatin 5-0. Pas këti eventi, dhe më thonë të ditës të parë, ditës të grupeve, janë bërëve shorti zdarë për qitët e top 16-vjeqës, Kosovës në këtë fazë që i ka rënë fatit të balafaqot me Kazakistanin dhe në rastë të fitore pra do të fuqet në kapteqen e fundit të kësaj epokti torneu ndërkontar dhe të luaj pra këndër Kazakistan dhe pas të si randi këndërshtarët potencial mund të jenë Holanda dhe shtetet Emirate Arabe. Kështu që një super ngjarje natërisht dhe të cilin edhe ditën e dytë, pa ditën e sëtë me gjitha zhvillime që kanë të bëjnë me fillimisht me rjedhën e Dardanëve, apo ekipit e Kosovës, dhe më pasaj edhe krejt organizimi që është me vërtet fantastik një ndjenjë veçanë, një të pjesë e një këti organizimi që gjithë qka është në kohë, gjithë qka është në takë dhe nuk ka mundësi për shumë gabime nga në organizatorit. Nëse kemi dhe qka me mpytë që më slasë veç vetë. Na e përfasën në Kosovë, na më të ndruhe dhe ekipe, që shkom shtë zakonisht organizimi i kësa i gare? Apo, zakonisht këto ekipe të cilat fitojnë në turnet në vendet të tyre për karte, finalja në 4 edicionet e kalume është zhvillu në Brazil, në vendinjën e Neymar Junior, të cilë është dhe, si me thonë, piknit të si këti lojtë të futbolit mund të temë tamam brazilian se se luët me mure dhe me thënë nuk ka aot fiq, nuk me luët duke përdore dhe edhe murin për të bërë kalime e shtu në rral. Për ndryshe, kështë i raport që zhvillohet këtë turne në doa të Katarit. Ajo që ka do tjetë super gjë është fituës i këtë turne në do tjetë që mundësit luaj me vetë në i marim një këtë të cilina e ka e ka bo, edhe dhe tjetë sigurisht në tiha ma e madhe për ata që do të arrinë të fitin këtë turnejnë, atërështë do të kemi mundësi edhe të atakojmë nga afer si për ju në Brazilian. E kom përmendo dhe gje Shant Garnier është prezent po ashtu është një nga zhënglerët apo freestylerët më të mirë në botë të i përket zhënglimit të trupit, që që dhe disa shokë të tjerë që janë të nejmarit, po kjo është më në zëm, adje me fatin të unaj ka qëllu në të njëtë në hotel për jemi edhe ne, pra për shën freestyle është të njëtë për ata që e për cilin
futbolin. Ndeshjet e fazës eliminatore tash, do të luajmë këtu prej orës 4 me kohën tonë lokale në Katar, ndërkohë atje do të bie 3, për shkak që i nxehtë shumë i madh deri në këtë orë, kështu që organizatorët kanë menduar që natyrisht ajo finala të zhvillohet në ndriçimin e reflektorëve në fushën që njëti pikader, dhe pikader një fusha kryesore, ndoshta keni mund në pavë tri pamje, sepse tash nuk po e shoh daljen, por sigurisht që pritet një super organizim për ditën e finales edhe një super spektakël. Edhe diçka për fund, finalja kur kam u zhvillu, edhe me sigurit ka rami po këto komtare tjera, cëllas kështë pas të mi qëllu ekipit prej Kosovës, cëllën, cëllën prej këtyn ekipe shëqërsht që bëm futbol më të mirë, që me futbol kualitativ. Po ata që kam rritë me pa, janë dy ekipet e Brazilit, në atërështë përshka që kanë edhe në gjenë e këtë loj futboli, janë prej skuadrave më të rëzishme, me këto kisha pas jetë në Ira Heqë, këto së pak e një u dirë në finale, po ashtu e Portugalia kishë një ekip mjaftë të mirë, me futbolista që u pa që sigurisht janë të ushtruar dhe të përgaditur. Finalet dhe të luet në orën 11, me atë si që është orari që është në është dërgu për këtë organizim, në orën 11 në kohën tonë lokale, këtu në Katar. Kështu që shpesej Kazakistani më shtaket ditëm edhe Sadil Musa tonë atë kvalifikon fëllimisht në teqe, më pasaj që jo ta më pushtin edhe këndështarin eventuar që stash mund të jetë Holanda apo shtetet e bashkora Emirateve, pra këndështar për të nëtën që të vartësht të kushtitën, po ashtu është edhe Korea Veriore në këtë për këtyre tri shteteve pra këtë këndështarën. Pas paracitje sa më të mirë, djemë prej Kosovës atje dhe me pas rezultat më të mirë, vetë kualifikimi ty në mesën e 16 më të mirëve është këgja një rezultat për neve si Kosovë, që fatë djemëve dhe të falim derë për këtë lidhe direkte. Falim derët, Jone. Falim derët. Falim derët.